Intelektual dhe biznesmen të njohur në mbar trojet shqiptare u bashkuan sot në vendlinjen e tyre në Puk në 10 vjetorin e krijimit të shoqatës së tyre Sofra Pukjane, e cila synon ruajtjen dhe promovimin e traditave të pasura të kësaj zone, si dhe mbështetjen për zhvillimin ekonomik dhe social të saj. Në këtë 10 vjetor, Bashkia Pukës nderoi grupin nismëtar të Sofrës Pukjane. Bashkia Pukë vlerëson me titullin qytetar deri grupin nismëtar të Sofrës Pukjane për kontributin e shtuar në vlerat promovuese të Pukjanëve në zhvillimin ekonomik nëpërmjet iniciativave nxitëse e përkrahëse. Këtij këtu kryetarin e Sofrës, zotin Arjen Ndoj, përshëndetje gjithëve, nderuar miq, që keni ardhur aty me respekt sot, në ditën e shënuar për Sofrën Pukjane. Këtë organizim social-kulturor që ka për qëllim promovoj vlerat artistike, kulturore dhe vlerat tjera në gjitha fushat e jetës që kanë thënë bitë e Pukës. Kjo tregë me pasuri nën toksore edhe në bitë toksore shumë të mdhaja. Pjesën më të madhe të atyre në bitë toksore kemi sot këtu, po dhe ata që janë shkuar për libra edhe ata që do vazhdojnë të jenë dhe brezi arshëm njëri që do kontribuojnë në tarën. Pjestar të Sofrës Pukjane u shprejnë se synimi i tyre është mbështetja për vendlindjen dhe përcjellja traditave të saj edhe tek brezat më të ri, pasi për shkak të kushteve të vështira ekonomike, një pjesë prej tyre janë larguar nga vendlindja gjatë viteve të fundit. Ky do të jetë një kontribut që nga projektet e ndryshme që mund të ketë Puka, nevojat e saj që mund të ketë, ne të kontribuojmë që të rrisim mirëqenien e të punojmë sa më shumë për vendlindjen tonë. Sa është një detyrim moral i joni që ne jetojmë dhe vim, se ne të ardhmet këtu kemi, ne shpia tona këtu i kemi, dhe çdo gjë që na lidh me Pukën është që ne brezat tonë këtu i në rritë. Ne kena ikë për një jetë më të mirë, punojmë më mirë, sa që e ka ma zhvillime ma gja, po duke mos lanë mrapa dhe rrethin tonë. Vim në vendlinjen tonë, promovojmë vlerat e njerëzve të mëdhejt Pukës, qajmë halët me miste me dashamirë që kemi këtu në Pukë, interesohemi për marvajtjen e problemeve të shëndetit, të artistëve, të gjithçka që ka për Pukën. Pjesë e veprimtarive të Sofrës Pukjane ishin dhe promovimet e dy librave, njëri kushtuar valltarit të njohur Pukjan Riza Hoxha me autor Mark Mesulin, i cili është edhe autori shumë monografive të tjera kushtuar figurave më në zë të Pukës, si dhe libri kushtuar Shtjefën Gjeqovit me autor Mjeshtrin e Mall, biznesmenin e njohur Pukjan Tonin Alia, libër ky që pak ditë më parë u promovua edhe në Gjakov. Unë kam dalë me një monografi për figurën e njohur atë Shtjefën Gjeqovi. Ku? Në pemën genealogjike që kam shpjeguar të libri, është pasars i Alijevit Kërëziut. Ko aty mjaft qartë e kam shpjeguar dhe e kam lidhë se si, dhe me thonë, stërgjyshi im është vla me stërgjyshi në atë Shtjefën Gjeqovit, ku e gjithmonë e ka pranuar vetë se jam nga Kërëziu i Pukës. Kur ne dim se edhe në gjithë Shqipërinë dhe në Kosovë, ka shërby në 22 vende për gjatë jetës të ti, dhe ma në fund u vra nga Serbet, me që ishte një lider i fesë katolike dhe i arsimit. Për kryetarin e bashkisë Pukës, Gjon Gjonaj, kontributi intelektualve dhe biznesmenve pukjan gjatë 10 viteve të fundit është mjaft i vlefshëm, pasi kjo zonë ka nevoja të shumta, sidomos në drejtim të punësimit dhe zhvillimit ekonomik. Thirrës sinqert timin si kryetar bashkije, i përgjigje dhe dashamirësia atyre, pse nuk kam mungu asnjëherë për të qenë prezent këtu, për çdo shqetësim që kam pas në zhvillimin normal të kësaj bashkije, kështu që besoj që thirrja është si ka kënë gjithmonë, një qasje, një këthim i ftyrës nga qyteti tyne, sepse do të jemi shumë të gëzuar ne, do të jemi gëzuar ato dhe komuniteti do të nxjojë ngrohtësinë e tyre. Puka është një nga bashkitë vogla në veri të Shqipërisë, e cila njihet për traditat e pasura atletare dhe kulturore, dhe që vitet e fundit po bën përpjekje edhe për përmirësimin e infrastrukturës dhe nxitjen e zhvillimit ekonomik. Për Zërin e Amerikës, nga Puka, Pëllum Sulo.